Djali, djali hongër bukë, edhe fjet, ish mërdhi. Shumë ftoft. Mirë. Mendova mos është jashtë se këto të ricën e përballojnë ftoftin. Jo, djali ish mërdhi, ish lodh, për një me këto të ricën po e durojnë të ftoftin. Po e synin ato e duru, no, e pe duron ai një kashore fëmi. Mshele bre gojën ti bre. Na e kemi ndër men pranverë me të martu ti, hala i mardheft gjithë ke magar që je po. E nuse po lip. Hej, ftofti nuk të vet, sa vjet i ki? Apo a je i martun, a jo a? Po, për një me si vjet shumë herët, u bo ftoft. Erdh dimni, na hala gati s'jena bo. Tash një zot gru ku je tu e pa atë dimën. E ne jemi në fillim tetorit ti mu je kam folë për dimën këtu. Pa s'ki naj muhabet tjetër. A bre nënë mos u bo marak se herët o për dimën. Po naj ditë ftoft shtu e ndreqet moti, ka vakt. Ani, ani, veç ju e dini, po mos i gjuni fjalët e plakës. Hajde bo më mos sjell kohë pash zotin. Lirë. Dimni po na vjen. Kuku për neve që ka me na gjetë. Se kjo nëna jote s'ka muhabet tjetër, po veç dimni të ftoftit në banë këtu. Herët, herët. Oj bi, oj bi. A e ki bo qat çejz gati, o tu ardhë pranvera, duhet me të përcjell. Po hajt moj nana jem se e kom bo, po pse a pa çejza s'po marrin ato? Po vallaj be çika jeme, ju të rejat po dini fort mirë. Po shkoni te burri edhe me pantolla, s'pe kini gajle hiq. Po hajt oj nonë, a se ke e ka vllavin, Dal në shehër ja blini por kule dhe e përcjellmi. Hajt të vllavi jem, bleja kule grus tone kur ta bish në shpi. Se unë e shkoj me pantolla me fustan atje. Bile një me o vllavi jem ti e din që dush me ble fustana. Po motër, po, ta kom porosit një në Stambol. Nesër t'je veç hajti. O vlla, unë pi Stambulli s'i du. Që që? Veç pi Parisit. Që, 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 shka Hajt motër, hajt. Veç shko ti te burri, se këtë vlla vetë i blen ty, e s'më stanin. Këtë këna më t'i blen ty, veç ta përcjell me Po, po. O idiot, ti mezi po pret që me më përcjell mua. Hajt të shkoj janë tani më lyp. Po, e tash. Oj, nani. O ti njeri, që më merre djalin, shko siguroje ushqimin e gjove, Qat shpijën e re, apo doni me blu? Po. Se erdh dimni, as mill nuk kam. Vallaj bo, mirë e ka nona. Po. Ty be, mu qu me bo, atë ushqimin e gjove sa hura e... Mira be se shpije, s'na ka met be shumë punë, kishmi bo gati me hinë qe dimën. O se ki e ti gajlen e shpijës, po e ki gajlen të martohesh sa ma shpejt, a kush je ti, kush je. Po ka vakt bre. Shka ju ka ardhë kështu të dyve shpirti te fyti. Hajt se rregullohet edhe shpia, dale kur të jetë koha pak ma mirë nesër mas nesër, dal gjej diçka ushqim edhe për hajvanatin, edhe për neve këtu në shpi, shka po, mos u merrni me këtë punë. Hajde boll më. O ti njeri, çu more, çu, çu shko prej naj dru. Se po dojna me dek prej ftoftit. Çu! A. Po ani bre se që është përua, po kam me dalë, be naj ditë, krejt kam i bo. Qatë ditë që dalë, po njerë kam i bo, edhe drut kam i pre, e kam i shti këtu mrena, edhe kulmin kam e ndreq, jo një kat, dy kat kam i ndreq babushit tina. Po, edhe ushqimin kam e siguru për gjatë, edhe mill për në shpi kam i pru, krejt kam i pru. Shka jeni shlu kështu, deta dhe me dalë sot. Hy, zot e zot. Ani, ani, lej ti ketë për një ditë. Ti as nuk ki vakt mi këqyr se le mo mi bo. Po, mirë o konë bo, nesër me sabah na me dole me kqyr, me bo ushqimin për gjo e me marrë mill, mi kry qëto sene tana për shpi e kqyr, mi ja bojmë qorën edhe kësaj. E, që ishe konë ti u fejova dhe hupe, mo, zhduke. Po kur të martuesh, ku është si s'po t'i pa ty, mo? O, e kom dit, bre, o, e kom dit që ti... O prit kjo për teje, ti qera gojle s'bon, veç që tu, ku je, ku ke shku. Punë të dimrit. E, vallahi, e di unë çfarë je ti. Shumë gojle ti, po. Ja ke lëshu po më duket rrafshit, kështu kejt. Zhag të e qu. Luj, luj ti, hajt. Ane, ane. Po, ti çka ke bo, a ka je kona? Jo, vlla, isha që dhe në kërgjë. Që të pojna për katun e ka shpija besa të bëhazë me tash për dimën e. Ishim për hajvanat e do të zhije. E qyrë tash naj posterë me qështu. Po, po, edhe unë e lash me bobën për sot me shku. Me kqyr me marrë naj sen, po se di, s'mujtëm me shku. Edhe nona, s'po kryhet, mi bo senet gati, erdh dimni, ai herët o pak, po. S'u banëm sot me bobën me shku hiq. Qyre shë që po tham, ai garja ka i garën, po ngojë nonën. Ka hek ajo o burrë. I din. Kanë thonë një fjalë e urtë, mos e ngofsh nonën e ngo njerkën. Dimni s'po s'ka. Paj, po be, po be, shoq, po, ajo bash, një me shpirtin n'fyt e ka. Po, nga që po tham jërëm kam. Shko, këqyr, shka të ka nevoj. Në bëni hazër, të në rejmë, besa dhe vodër mërë hazër e ki, tu kanë afru det, e djallë. A lema se se dorë s'ma ka vakt, ta kalojmë një herë dimnin, ta na i vjera në edhe asojna. Amo, një me je bo ma zi se nona jem edhe ti, pas, po dorohesh. Je, je, çfarë je ti ty korva nuk të bëhet. O ti njeri, çu more, çu more se kiameti u bo? Nalo bre, nalo boma, çka ka kris? O çu se ka ra bora, borë e madhe ka ra. E ka rrëzu edhe kulmin e shpijes, e ka hi bora mrenda. Ore leje ti kulmin e shpisë. Djemtë a i kqyre, a janë mirë? Po, djemtë mirë janë, mirë. E zjarmin e kalla, çu. Ec. Ec që babi kadal kadal. Ec ti. Eu shazman vaki. Fletat hala para në tokë. Në fillim tetorit me ja kry zborë. Eu, more zot, more zot. Ai kur nuk i dihet. Bjeshë është kjo. Gjithmonë do të më koni përgatitun. O hajr ishalla del kjo. Po i lumi Zot e di ma mirë. Nashta është dhe bereqet. A, moj nonë. Së ngu më ty që e na paska gjetë. Qyre më nonë, qyre. A, më bir jem. Kjo borë flakë e borë, tana të zezat na i truni. Kush e jera unë. Qa keni bre? Që? Shakiti që po më kukat kështu. Ai se ja bajmë qarën. Po çfarë qare më do me bo? A do me mlu kulmin? A me siguru gjove ushqimin? A miell? A çka do me bo? Mua se më kukat di me thonë. Ai se i sigurojmë krejt. Kadal, kadal krejt banë. Që unë po shkoj këshiri të siguroj mill, ti bir, shoh këshiri interesohu për hajvanatin. Haj be bir jem, shko këqyre hajvanatin, mos na ka myt. Këqyre edhe krejt pemt, krejt pemt i ka thy. Anen. Haj bir jem. Hajde vëlla jem, hajde. Ah. Dhe se ftaft. Asha. Op. Hajde, Nina. Shyqyr Zotit. E, më vëlla, shyqyr na pas kanë pështu dhitë. Ja, shyqyr vëllai, se be, se bele më bu mund tu, dhi pi, dhi pi tomël të dhive. E, na thojke nona, bënja vishimin, bënja vishimin ma herët se motit si dihet, po se ngojshmi. Që e që tasht? Po ishallah po gjojna i shume, bile që tu t'i pështujna, edhe na për dhetje kena ma kallaj. Hajde vlo këtu, kë kanë mirë, e shkujmi këshymi kualt, a na kanë pështu se as dru nuk kena për dimën. Vetë jam qelë me derën, mas na dalin se... Mshele derën, që të mos northin ato qerat se ftoft. Al, al në mëjse. Oh, mirë është. Hajde, hajde të hypi, se bora mu dhe mos lagën kom. Op, op. Mm, o, jo qëtu. Për qëtu. O, bom, ka e nisi? Nuk e di, baba, sa sone. Kam dalë me lyp men. Po të shof mujsha me gjetë dikon milla, ushqima, me ju siguru baram hajvanatit pak, po edhe diçka për në shpi. Jo, jo, bab, ti veç shko mrena e hiç mos ta nin për këtë punë. Une dal i gjoj kejt, ti veç mrena shko, hajt. Po, ku do me gjetë o bir? Kqyre elbet si gjenjsh të rëmë të nimoj. Bob, merre ti olpin edhe shko te shpia e mos i le mu mërdhi se ky i oh. vogël e nona ftoft e ka nevoj për dru. Ti veç që ta kryje se unë i gjoj këtu. U bo, u bo, hajt, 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 hajde. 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 Haj, non. Borë ka ra. Bora e ka tokën e vet. Po, mi bi, po, e ka tokën e vet. Po, me të kallzu drejt jam tu menu për qato miqtë e ri. Te na që ka që bohe. Po te ato, Pasha zotin gajle jam t'ja majtën. Hajde o bir, hajde loçka nanës. Ha, mër bir. He, a qysh ishin u, tha mos ishin liru naj trosë. Vallai non, kiamet e ka bo zoti. Kiamet, kiamet, bora, një metër ka shku. He, oj nona të qikës a thu qysh i kanë punt. Te na gjithë kjo borë është bo. Po te ato në bjeshkë. Po, valla non. Atje hala ma shumë oro. Po, unë nesër e kam nijet me shku e me ju ra mas miqve. Marre është Milano i non, ku me di që i kanë hallet në këtë borë. Ani, loçka nonës, ani, shko, shko, me kqyr a kanë nevoj për naj sen, a duhet me ju nimue, do është me shku, bir. Oj non, unë s'e dishta me shku, Po, borë ka ra shumë, gati një metër ka bo, krejt udhët janë mshelta, kurgjo nuk lëviz. E nesër, kismet me sabah kam me u nis. Ani, loçka nonës, ani, çu nesër në sabah, e ishalla shkone, e kqyr. Me ju nimu, qa sa kena takat? Po, kismet, nonë. Ani, biri nonës. Që, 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 jara unë jam. Po kot kam bre shoq, ku, ku më të s'pas na bo. Ti, mirë atë. Gjallë, jo, shkajni, krejt mirë. Pej, për besë, veç o met me thonë mirë, se mas vetë. Pse bre, shka u bo, kallzo fol të. Pej, Qysh be da ça u bo me qet borë na ka zonë kërkun hiq. Shpijën e re s'e kena kërkun hala, pa mlu. T'vjetrën na i ka shem kulmin e na ka hi bora mrena viran na ka bo. Mill hala s'kena marrë, dru jo. Gjonja kanë met krejt pa i shem. S'e di men n'krye nuk i kom, s'po di ka ka me ja majt. E burrë që jam kallzu. Bre shoq. Shumë s'kam, dy thasë milli kam në shpi. Shkojmë e merre njonin, ka përci. E për ushqim të hajvanotit, ty be unë e lesht jam, po qatë qatë ta kam e pedojmë për gjithë, o burrë. Me ka përcy kryesorja. E be shoq, ty zoti të rujt, e faleminderit shumë, po e morëm qatë mill, t'ja vlon te shpia, e tana për tjerat, O po, ja hajde bojmë shoqe, qarën. hajde tana, e që millën e dalë me e bojmë i qare. Kjo, kjo. o bir. Na i sigurove millin. Po këshir babës, merre kalin e mujsh me na i siguru edhe sa sene tjera e bjerim n'shpi. Ani bo, mos tanin se kismet, dal une knena nëpër katune, lypi veç, ti rri n'shpi qëtu e mos u largo, këshyre nonën e vllaun, se ai pak i vogël, Je, po e vetë. Mos dalin, bile dru bën një gati. Po, si dush babë ndesh, po ta lon kalin gjinët në shtatë vynë në sen e dal une, s'o problem. Jo, babës, jo. Kalin merre ti. E shof unë dal, do dru t'i prej që ti sa nuk je këtu pari ta sigurojmë baramzemin këtu mrena. Edhe sa djali e këshirë, a është po, mirë ajo? Mirë, mirë djali. Po po rrin veç më lut, kanjëherë po më tut. Unë dal t'i vaj gati do dru që ti, e ti babës shko siguroj qëto sene krejt çka duhet për në shpi. E kismet mos më nale që kjo borë, ta ndreq me qatë kulm. Ani bo, po quna unë bro, e nuk vonona shumë në shtatë. më babush, ec. E burr, këto vjet i vona, kësi dimni s'mahet men. Na ka zanë gafel, Dhe ditë mira s'pritin. Mërziti valla shyqy. Keq i kish punë. Shë zët. E vëlla se O, hajde pra artë. Lash me prit, po e, edhe njerë faleminderit shumë se mu ke gjetë me këtë mill, po të kallzoj. Boll që vesvese nona pat bon, qëto shpirtin ma pat pru. Aman burrë mos e përmen. Po, shku bre me pi kaj çaj, ish me nxeje se të luta edhe ma herët. O, të rrit një ka vakt për çaj e për shiqer, po shkojmë mush me kry punë i sen të na. A, po shkojmë te qaj katuni që aty, nashta ju ka met naj sen, na kanë pru naj sen pej sherit. Po, unë po shkoj ke katuni të gatë sherit që është, janë do shitore, do sen, një, dy, tri katune, shmojt udhës, shko ti qani. Po, Më sopi ko shumë të dy bashkë. Një dy katune ma poshtë në thonë, unë i kam miqt, e, po më vjeron bre me shku, e s'po du me marrë vesh ata, e, qysh i kam punë tonë, e, Mirë pro, shko ti gatë sherit, unë po shkoj këni. Qërë, lo, Allah hide kur shkojsh ka miqt e me në thonë, mos përmen për mu naj sen, e mos, ju kallzoj që i kam punë, po që të bën vaki puna naj sen, ty shko Lirisht kërsit nder tyne. Po hec bre të se s'na met puna, burr një një stashti po të kryjm punë o burr sa e të po. Burr, ftëf. Hajde të filloj ma shpejt. Uh, që shno kur se ngon grujen. Dhe ma të vonë më nej. Aj edhe Inati pak s'po na len neve me i ngo, me i ngu gratë. Po. Eh, more zot, more zot. Ah, ah, ah. Po shoh një zot, kjo borja ka kris pa pritë pa kujtu. Po, edhe këtyne katunarve të mi, pak si vonë ju ka kujtu me këta sharra me pre dru. Oh, pa edhe plesh bre, kur s'kanë përmen që në fillim tetorit me ja kris bora. Kur s'ka bon vaki kjo. Asnjëherë. Me kan po fol o ti njeri. Shka po thuti, me kanë muj me fol. Me vetveten po foli, me mend të mija po foli. Ai, po më vjen ranë me ta pranu, po boll e meçme ishe konë. Se krejt punë t'i ngatrova. Hajde për, për bukë e për ushqim ja bajmë qarën diqysh. Po që m'ja ba me shpinë. Se edhe djalën s'e kena me e martu. Hajde bre burrë mos u merr me të kalunën. Po këqyr bani edhe do dru, se boll mirë pja bajshe. Se as dru besa nuk kena. Oj non, hajde mrena se shumë këto, këtu mërdhina. Qe nonës po vi, hin ti mrenda, se këtu jashtë hala ma ftoft është. O ti njeri, bëni edhe do dru, mos u vano shumë. Hajde një mrenda nxemi, tani del apet. Ec, ec, ec. S'ki faj, hiç oj gru. Çka kam lip unë? Për në me kam lip dru. Po, pak e kam. Qështu kush s'ngon. Po, a thua është marre me shku këtyne katunarve të një me jau lip një sharë, po. S'e di, ja. Marre, marre. Mos po korit në. Marre po shkoj. Shka të bëhet në të bëhet. Dhe ashtu i koritëm jo. E, moj borë, moj borë. Qështu kur Nuk qelën sytë me vakt është i kukat. Oh. Tu gjatë jeta o dashamir? Tu gjatë jeta o daj. Prej kajt po vjen o dashamir? Çka nxjerri udha kënej? Vallahi bre shoq me thonë drejt, nuk jam dalë prej qefi po prej halli. Je tu pa që bora na zuni pa prit. Unë e vi pej malësie pej bjeshke. Po e kam për një shoq, shoq të kresë e kam. As gjallëk borë, i ka zonë pa përgatit. As mill, as ushqim për hajvanat, as sen dijont. Mikol. I thash çuna te poshtë, ky katuni ka poshtë. Milla i shëma shka të moj gjoj, burrë, s'jam tu zgjidh. Jo falë, po paret i kam. E paguj. Gjinden o dashamir, gjinden krejt. Tonat janë, kemi edhe në katon, kena te shpia diçka, po hajde ti te na në konak, nxehu pak, e ja bojmë qarën krejtve. E bre, ty t'u rrit nera shumë, për konak e për pritje, po me thonë drejtë, me pas mujtë me gjetë qëto sene. U isha kthy për drejtë. A e te po borë e madhe, ftoft borë. Po bre, po. Të prit, të në prit janë ata. Po bre, dashamir bon krejt, po masi koke i bjeshkës, me të vetë diçka. I kena një dhondër atje, motrën e kum feju. E, deshta me ditë qysh i kanë hallet, masi ju të bjeshkës, ju keni krenari, po nuk është koha për krenari tash. Nëse din diçka, të lutna kallzom. Po ti, a di me më kallzu, emrin që ka, cilit fes është a? Emrin e ka Arton, e, i fisit është... Po Artonin e ki dhondër a? Po, Artonin. Mos i ka bo vaki e sanallile, kallzom vlla drejt. Jo, jo, mirë janë, tanë mirë janë, po Me thonë drejtën, se kësaj pune më më jedhë në është edhe Artoni pak, po me thonë drejtën, për Artonin jem dalë sot. Çka bre? Ua një shpije ka nisë tu e maru. Ra bora, ja zuni në gjysë. Janë vetë godare. Ngom, dashamir. Hajde ti me mue, Shkojmë te shpia, e pi një çaj disa të bona unë e gati, marrëm harxh çka kena për ata e për gjone, ja bojmë qarën shkojmë. Besa, tu kisha pas idhnu vallaj, mos më pas kallzu për kon ke ardhë. Hajde shkojmë, mos të hupim kohë. E burrë, t'u rrit nera për këto fjalë. Hajde. Po anë. Hajde, hajde mos hupim kohë. E zoti të rujt se më ke pështu, vallahi. Hajde o bira, mujte. Hajde bujrum. O mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Jep, jep. Çka i ki hallet e Da. Jemi mirë, Na, ketë ka shpia. na. Që që e vata e një? Mirë, faleminderit, mirë. Bira mujte. Po benon, po ka dalje qëto. Dashamir, rahatofti, Pusho pak, e gëzon, qëtë motër një çaj nxehtë, nxehtë pak se ftoft është, ky është pi katunit dhondrit në. A po, a? Po. U, nona, mos ka ndodhë naj sen. Mos ka bo vaki naj sen për djalë. Jo, Inxhe, mos u ba marak, krejt mirë është. Krejt janë shnosh, rahat. Krejt shnosh, krejt rahat. Shyqyr, o djali jem, shyqyr që ko kanë mirë. Po, Inxhe, po, po. Shyqyr, shyqyr. Po, me thonë drejtën, ka ra koxha borë e madhe. Po, po. Ftoft. E unë e dola sot, thash, mos pja siguroj pak mille, pak ushqim për gjohe, se pak pa pregadit na ka zonë. Ani, ani, jo, rrini e nxehuni pak, oj bi, m'ja nxe do bukë e m'ja bo e, e disa të pregadit mi diçka të Po, bojnë, na, po, qu, po. qu qika jeme. Po mi ka mësëm kurse vit një maj e i ngarkojmë sa ura. Po, po. Jo, jo, jo dashamir. Veç t'i tham nonës unë, do t'i bën të isha gati, po vi me ty e po shkojmë bashkë. Anë. Nashta ka nevojë me nimu naj sen atje. Na zë nata e nuk i dihet. Të jemi gati. Zoti të rujtë. Faleminderit Anë, shumë. Faleminderit. Bir, a je mirë? Shumë ftohtë po m'vjen. Nonë, mshele derën, se unë rëllina. O biri jem, dera mshel është, po pi tana anëve po vjen ftoft. Na lona, lona. Ku me për qaj djalë? Qu shko lype Artonin? Se djali po digjet. Me çu te mjeku. Po, po. Po shkoj unë të shof ku është. Në i pari është dikun s'ka ku shkon. Ti ne gati djalit. Uevet! Hajde kësajde he! Hajde, Kësajde, kësajde. Hajde. Hajde. Një kë, Hajde urdhnoni dashamir. Up. kjo po vajar të ullit. Po djalin ku e pasna? Jo bac, u dajtëm na. Ai shkoi tjetër ka e unë shkova ka ky katuni me zvetjoj. A si e ka një mikina? Po, po, po. O më bani halal, pash një zot se jam hup ka menja krejt edhe nuk jam të pa kohëve të fundit mirë. Më bani halal, pash një zot. Jo, Po, bac, po, jo. po. Hiq më stanin. A jeni mirë, jo tonë, qysh jeni? Po e mirë me thonë. Mirë, peshtim që shu të qish. Ha, që erdhe dhe Artoni. U, mik, po ka dole ti këtu. A jeni? A jeni? Qysh jeni? Mirë. A jeni kejt ka shpia? Mirë, kejt rahat. Qe qysh je? A Nom, mujte? nom që. E shyqyr. E takova këtë shokun tanë atje poshtë katon te na, edhe bash mirë që e takova. Dhe më kallëzoi e, e morëm më një rëndë ushqim unë nesër. Ani, ani, mirë ja keni bo zoti shpërbleft ty, po e shkarkoj me hi mrena të na. Po, birë. Po edhe djali vogël nuk është hiç mirë. A është ka digjet flakën s'ka shkon. Edhe shako, vëlla. është i smu diçka, o ftofa, shako. Nuk e di, birë, nuk e di, po hajde, hajde, hajde mrena. Pi shkarkojmë pra harxhin këtë, masi kë ka djali smut, e thuj gruas ta ban djalin gati e çojna te mjeku më njëherë, masi e kemë edhe kalin këto. Mos hupim ku. Që besa mirë e kije, po hajde unë e shkoj t'i tham grues në ta bajë gati djalin edhe merrne me vete. Hajde. Hajde, zgjedh dhe bre. E, va, no. Gru, hajde bane gati djalin edhe mbështjelle mirë se ftoft është jashtë. E, ka ardhur një farë mik i Artanit. Po? E, do ta çoj ai në mjek. Hej, shyqyr zotit. Çu, çu djalë jem. Çu. Hajde, hajde. Hajde. Hop. Mik. Hajde, bac, hajde. Djali nuk mundet vetë me nejtë në kali, të kisha lut. Hip ti një herë edhe ta hipim edhe djalin. Po more, bac? Bac, pshtjelle edhe me qëton se shumë ka të nirë djali. Po, da, ta. Arton, mos i le këto shokët e tu vetë. Shko dhe ti udhës me këto. Hajde, bac, bjere, up. Rri, mujsh e sillu që do ka shpia, mos mi le flesh vetë se ka nevoj për naj dru, naj sene. Nuk ka nevojë, jo mirë. Kthehemi. Po po, pa dhe zvesa. Hajde, rruga e parë. Hajde. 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 Hajde, hajde o bir, hajde. Hajde. Ulu qëta. Çka u bo o biri jem? Çka u bo? Mirë, Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Çka u bo o bir? Oj nonë, kem te shpia e dhondrit. E ky djali i vogël ish kon pak i smut. Ish ftof, e prunëm te mjeku. Po tash mirë është, i ka kalu. E le të rri nonë këtu ky do ditë, sa të zbutet koha pak, e unë nesër, do të shkoj ta marr edhe nonën e dhondrit ta bi këtu se shumë ftoft atje, shumë borë ka ra. Ani loçka nonës, le të vjen edhe nona dhondrit, le të rrinë qëtu se s'bohet nami, deri sa të kapërcen që ki dimën e tani ja bojna qarën, ja bojna diqysh. A je mirë, o djalë jem? Unë po çuna se koxha kom do punë atë unë. Se edhe qatë shpijën e vjetër e pe që ne ka rrëzu bora koxha shumë, edhe e reja na ka met në gjysë, e dimnit nuk i dihet sa zgat. Po, po hecmi një herë ta na shnosh. Po, ani o bir, po, më ngue mu, e merr nonën, babën, vjeni qëtu, mos mu gut një herë, deri sa ta kapërcejna që dimën, tani kshyrmi e bojna. Mirë e ka nona. O, faleminderit për juve shumë, e, faleminderit edhe që po na e këshyrni vllavin, po po shkoj unë një herë t'i këshymi t'i rregullojmë do punë, do sene që na kanë met në gjysë, e kthehem kismet. Ti, vllavi jem, mos u mërzit se kthehna shpejt unë. Jo, Jo, s'ka shka mërzitë Izën. këtu. Iza pi Zotit. A u lodh o mik? O, jo, bac, jo. Zoti shpërbleht me tana të mirat. Amin, amin, faleminderit. Na i sigurove ushqimin neve të shtëpisë. Ja sigurove ushqimin gjave. O edhe djalin e vogël na i shpëtove. Po, ça me bo bac tash? Jemi një familje. Duhet me ju gjitë njëni tjetrin këto kohë të vështira kështu. E, më burë. Ka që të nërë thëshin, miku i mirë në ditë shtira është. Që kjo është. E, pas, lumët jo, që ju ka qëllu kësi miku. E ishalla, gjithmonë ju shkoftë kjo miqësi e mirë. Amen. Faleminderit, faleminderit. Zoti të shpërbleftë me tana të mirat, mik. Amen, faleminderit, pas.